Acelemiz yok. Yavaş. Yavaş. Sot, me datën 23 qershor të vitit 2025, në qytetin e Izmirit, përballë konsullatës greke, u mbajt ceremonia në përkujtim të 80 vjetorit të etnogenocidit që u shtrua ndaj popullit çam. Në ceremoni morën pjesë rreth 40 personazhe patriotike shqiptarësh të lindur në Turqi, nga miliona shqiptarë të Turqisë dhe nga qindra mijëra çam të Turqisë. Në këtë ceremoni, pjesëmarrja e çamëve është shumë e vogël. Gjithashtu, pjesëmarrja e shoqatave kulturore dhe e shqiptarëve të Turqisë nuk është aq sa duhet. Shqiptarët, të cilët e ndjejnë me zemër dhe me shpirt plagën çame, janë ato të cilët sot janë mbledhur duke mbajtur në duart e tyre flamujt shqiptar dhe turk, duke veshur bluzet e zeza me shkresa dhe slogane mbi genocidin çam. Sönmez bu şafak, dağda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak milletimiz. Yıldızıdır parlayacak o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Pasi u këndua himni i flamurit turk, pjesëmarrësit të cilët nga miliona shqiptarë në Turqi, këtu i quaj zemër Luana, shqiptarë të vërtet me mish e me shpirt, duke mbajtur në dorë kuroren e zezë, u nisën drejt konsullatës greke, ku në cep të saj, si çdo vit, e vendosën kuroren e zezë. Şuraya. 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 Gel abi. Amacımız, hepimizin ortak amacı 1944 yılında Yunanistan tarafından askeri sistematik soykırıma uğratılmış olan ve yurtlarından sürgün Në fjalimin e mbajtur me masakrën çame, nuk munguan mesazhet patriotike, si mos harroni çamërinë se harruam dhe nuk do ta lëmë të harrohet. Nuk harrojmë masakrën çame. Greqia të kërkoj falje për masakrën. Ky ishte genocid, antinjerëzor e tjerë. Tarihin karanlığında bırakmaya çalışan bu zihniyeti protesto ediyoruz. Yunanistan'ın İzmir konsolosluğuna birazdan hep birlikte siyah çelik bırakacağız. Sivil toplum kuruluşları ve konuya duyarlı tüm ülke vatandaşları olarak tepkimizi haklı olarak dile getiriyoruz. Bu soykırım ve sürgün sırasında yaşamını yitiren Çameryalı Arnavutların hepsini saygıyla yad ediyoruz. Ruhları şad olsun. Her koşulda taşıdığımız bu onurlu sorumluluğun gereğini ve sadest diyerek söz vererek yerine getireceğimizi belirtiyoruz. Disa nga pjesëmarrësit e nderuar ishin shqiptari i flakt, gjakovari i lindur në Izmir, Jashar Ballxhi, kryetari i shoqatës shqiptare në Allaçatı, Çeşme, Shaljani Ibrahim Topall dhe Nevzat Yurtash, kryetari i shoqatës çame në Izmir, Hyssein Bajru, kryetari i shoqatës kulturore shqiptare në Izmir, Muhaxhiri Sanxhakut, Hasan Türkel, nën kryetari i shoqatës kulturore në Izmir, Kadri Shenaj, Kosovalli, gjakovari i lindur në Turqi, sekretari i përgjithshëm i shoqatës kulturore Turqit e Ballkanit të Rumelisë, Mehmet Serbes, ish kryetari i shoqatës kulturore në Turgutlu, Muhaxhiri Sanxhakut, Eyüp Özbilen, anëtari i shoqatës kulturore shqiptare në Çeşme, avokat Fatih Sadıkaj, kryetari i shoqatës kulturore të Sanxhakut të Bosnjës, Ömer Bibiç Ok, shqiptar bosnjak, pas vendosjes së kurorës
dhe mbajtjes 1 minutë heshtje, pjesëmarrësit u nisën drejt Pallatit të Kulturës, ku aty, në prani të pjesëmarrësve, u mbajt konferenca dhe u mbajtën fjalime në përkujtim të masakrës së përgjithshme antinjezore që u ushtrua popullit çam në qershor të vitit 1944 në trojt e tyre, ku ato janë autoktone. Mos harroni Çamërina. Ju bëj një pyetje. Juve, çfarë bëhet sot për Çamërinë? Doktora çalışmasında Bulgar Milli Hareketi'ni Osmanlı İmparatorluğu'nun bağlamında ele alarak Miroslav Groch'un küçük milletlerin oluşumu kuramını uygulamıştır. Lisans ve yüksek lisans eğitimini Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde sırasıyla tarih ve Orta Doğu araştırmaları alanlarında tamamlamıştır. Yüksek lisans tezinde İzmir'in kapitalist dünya ekonomisine entegrasyonu